falimenton milioneri i muzikës Sinan Hoxha për ballet me të papritura që i vinë në jetë. Ai njihet padyshim si një ndër këngëtarët më të dashur për publikun shqiptar. Muzika e tij është jehon jo vetëm në Kosovë, por edhe në Shqipëri, pasi këngët e tij kërcehen dhe këndohen nga të gjithë moshat. Sinan Hoxha, edhe pse është një ndër këngëtarët më të mirë dhe të pëlqyer nga publiku shqiptar, ai sot e kësaj dite nuk ka më të njëjtën pasuri që kishte përpara 3 vitesh. Arsyeja është kjo. Pandemia sigurisht që ka bërë që të gjithë sportat e kursimeve të çdo familje të bien, pasi periudha e karantinës ka qenë një ndër periudhat më të këqija që të gjithë kemi provuar, madje shumica e punëve që u mbyllën bën gjithashtu që kjo krizë të vazhdonte akoma më tepër. E njëjta gjë ka ndodhur edhe për këngëtarët në përgjithësi, të cilët prej muajsh e muajsh me radhë nuk arritën dot të punonin, kështu që të ardhurat e mbledhura ndër vite, ata i kanë konsumuar gjatë këtyre muajve në karantinë dhe gjatë muajve të cilët nuk mundën të punonin. I njëjti është dhe fati i këngëtarit Sinan Hoxha, i cili nuk kishte të ardhurat e tjera përveç të muzikës dhe këngës, kështu që ai është detyruar të grumbulloj një tjetër sasi parash tashmë me rihapjen e të gjithë koncerteve dhe kështu që mund të arrijë edhe një herë të ketë shumën e parave që Sinani ka pasur dikur. Ai njihet për marrëdhënien e tij të famshme me modelen Andra Destani, gjithashtu është baba i dy djemve.